Të gjitha familjeve që kanë të ardhura mujore nënt 150 euro për antar, qeveria do t'ua subvencionoj faturat e energjis elektrike. Për mes programit për mbrojtjen e konsumatorve të cenueshëm të energjis elektrike, qeveria po synon të subvencionoj familjet në nevoj me 75 kW në muaj për antar. Ta zëmë nëse një familje është me 4 antar dhe do duhet t'i kishte minimumi 600 euro për të konsideru mbi pragun e varfris që është i përllogaritur në 5 euro në ditë pra mesatar dhe ka të ardhura prej 300 euro e familje i bie që për gjysmën, pra për 50% e përfito shumën e subvencionit. Subvencionimi i cili do të bëhet në kuadër të marveshjes IPA të bashkimit evropian do të vlej për një vetë. Kryeministri Albin Kurti shtoi se fokus të veçantë në këtë program do të kenë grupe të caktuara të shoqërisë. Personat me aftësi të kufizuara, prindrit vetushqyes dhe pensionistët që jetojnë vetëm. Programi për mbrojtjen e konsumatorëve të cenueshëm është program një vjeçar. Ndërkaq, përfaqësues të Bashkimit Evropian thanë se do të vazhdojnë ta ndihmojnë Kosovën në fushën e energjisë. Prisim që të kemi për kraje edhe për panele solare për prodhimin e energjisë, ndaj BE-ja mbetet e zotuar që të ndihmojë Kosovën në eficiencën e energjisë që përputhet me zotimin e komunitetit të energjisë, si dhe me implementimin e agjendës së gjelbërt. Familjet të cilat dëshirojnë të përfitojnë nga kjo pako duhet të aplikojnë online duke e plotësuar një formular që do të hapet brenda pak ditësh.